shikues e Vizion Plus, përshëndetje. Do të njemi bashkë në parashikimin e motit për sot dhe nesër, sipas të dhënave nga shërbimi meteorologjik ushtarak. Shqipëria ditën e sotme është shlikuar nga masa ajrore të nxehta me origjinë nga Afrika e Veriut. Moti ka qenë i kthjellët në të gjithë territorin me kuzjatit e orëve me diell dhe temperatura të larta, ndërsa vranësirat kanë qenë të pakta dhe kalimtare prezente kryesisht në majat e maleve në lindje të vendit. Ndërsa era ka fryrë me drejtim nga veri lindja dhe veri perëndimi me shpejtësi mesatare 7 metër për sekond, duke bërë që valcimi në Adriatik dhe Jon të jetë i ulët i forcës një bau. Temperaturat parashikohen në zonat malore nga 19 deri 36 gradë Celsius, në zonat e ulta nga 19 deri 41 gradë dhe në bregdet nga 20 deri 38 gradë Celsius. Përsa i përket ditës së shtunë, parashikohet si një ndër ditët më të nxehta për vendin tonë për shkak të valës së të nxehtit afrikan. Moti parashikohet i kthjellët në të gjithë territorin, si dhe me temperatura tepër të larta në orët e mesditës dhe vlera që pritet të jenë nga 41 deri në 43 gradë Celsius në ulësirën perëndimore. Ndërsa era do të frymë drejtim kryesor nga kuadrati i perëndimit me shpejtësi mesatare 7 metër për sekond, duke bërë që valzimi në Adriatik dhe Jon të jetë sërish i ulët i forcës një ballë. Temperaturat parashikohen në zonat malore nga 19 deri 39 gradë Celsius, në zonat e ulta nga 20 deri 43 gradë dhe në bregdet nga 21 deri 40 gradë Celsius. Përse i përket rajonit të Ballkanit, për ditën e nesërme, pjesa më e madhe e tij do të vijë të jetë ndikimin e të nxehtit afrikan, ndërsa moti parashikohet me diell, temperaturat tepër të larta në orët e mesditës. Për jashtim këtu do të bëjë pjesa veri perëndimore e rajonit ku moti parashikohet me vranësira të dendura si dhe rreshtje shiu të rrëmbyeshme në formën e stuhive dhe rrepeshëve. Përse i përket kontinentit evropian, për ditën e shtunë, pjesa më e madhe e Europës qendrore dhe asaj veriore parashikohet kanë mot kryesisht me rreshtje shiu me vranësira heraherës të rrëmbyeshme do të jenë rreshtjet e shiut në formën e rrebeshëve dhe stuhive të forta. Ndryshe do të paraqitet situata në Europën jugore ku moti do të vijë i kthjellët, i nxehtë me temperatura të larta në orët e mesditës. Këtu kemi përfunduar, ju falenderoj për vëmendjen, bashkë mirë takofshim.